miq Radio Televizionit Ora, mirë se vini në Ora Sport për këtë të diel. Gjatë kësaj jave, futbolli shqiptar ka marrë një sinjal pozitiv. Më në fund, Ministria e Shëndetësisë ka kthyer një përgjigje zyrtare ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit dhe është shprehur e gatshme për të ngritur një grup pune së bashku të dyja institucionet në mënyrë që të bëjnë të mundur rikthimin sa më të shpejt të futbollit, pra rinisjen e sezonit që do të ishte më e mira për gjithë që të përfundonte dhe ndeshjet e rezultati final të mos vendosej në tavolin. Sigurisht që për këtë do të flasim fillimisht edhe me kolegun tim Altin Sulçan, që e kam këtu të ftuar si gjithmonë në studio, është traditë tashmë Altin, nuk është nevoja që të të prezentoj, mi mbrëma. Shëndetje Albana. Altin, në fakt, ne duket se gjithmonë, përgjatë viteve ndoshta edhe pak para komunizmit, kemi marrë këtë shëmbullin italian. Gjithmonë jemi ndikuar nga muzika italiane, nga kultura, nga moda, dhe duket se edhe tani, ky ishte një ndikim që erdhi pikërisht nga Italia. Në momentin që Italia vendosi që të lejonte të gjithë sportistët të ushtroheshin, sigurisht individualisht, pati edhe sinjale nga qeveria shqiptare, një lloj tolerance, që nuk e kishin shfaqur më parë. Okay, dritarja vetë me dikur ishte Italia, por me gjatë tani jetojmë në një kohë globalizimi, që çdo gjë që ndodh në Wuhan, ndodh në Sydney, ndodh në qytetet ndryshme të botës, dhe naturisht ndikon. Unë mendoj që përveç Italisë, një ndikim madh ka dhe Gjermania. Gjermania cila është forca, lokomotiva tërheqëse përsa i përket ekonomisë europiane, me kaq titull të fituar në futbollin botëror, me kaq përkushtim rreth kësaj gjëje, ka bërë hapën e parë që lëviz shtunën e ardhshme topi rinis në Bundesliga. Unë pas një përkushtim të Angela Merkel, kancelarja gjermane, e cila nuk ka qenë vetëm në dhomat e zhveshjes përsa i përket kampionateve botërore tek Gjermania, por ajo do që të mbroj produktin ton. Diferenca midis një fuqie ekonomike kaq të madhe, protokoll kaq strikt që kanë gjermanët kur thonë këto gjëra do t'i zbatojmë dhe do t'i zbatojmë me përpikmëri, sepse mënyra e menduarit, zhvilluarit, zbatuarit të gjërave është ndryshe nga ajo shqiptare. Po në kampionatin ton, po siguria e sportistëve ton, këtu pasaj duhet të shproj një tjetër pjesë diskutimi, e cila natyrisht kërkon ekspertët, kërkon njerëz që, shikon, në këtë moment duhet i marrim gjërat seriozisht. Ato që thuhen, shkruhen, duhet të zbatohen, dhe jo të zbatohen, po të zbatohen me rregull të jashtëzakonshëm të rreth, sepse gjërat nuk janë shaka në këtë pandemi. Por unë mendoj që në kampionatet e mëdha, më shumë se sa një dashuri e madhe për futbollin është edhe një interes ekonomik, sepse ligat kryesore kanë humbje të jashtëzakonshme si në Gjermani, në Angli, në Spanjë, dhe katastrofat pas këtyre goditjeve, pas eliminimit të tifozëve nga stadiumet, që është një ardhur e madhe, që fëse do ishte edhe e drejta televizive, atëre nga dalsimi i sportit futbollit, zhvillimi ekonomik i top këmbës do t'ishte një ngjecje dhe donte shumë kohë. Mos harrojmë që sot Porto, që flasim, një ndër skuadrat që ka fituar Champions League, ka 250 milion euro borxh dhe është drejt falimentit. Po flasim për ekipin më të mirë në Portugali që ka shkruajtur dhe emrin në futbollin e botëror duke arritur, duke ngritur Kupën e Kampioneve. Pra Albana në tërësi, jemi ne që duam të luajmë futboll, që humbjet janë minimale, por e dashurojmë këtë sport, janë nga ana tjetër fuqitë e mëdha, cilat më shumë shikojnë elementin ekonomik, financial, që atje ka një ndryshim rrënjësor, thelbësor. Po të shikojmë diskutimet mëdha kishte sot, për shembull Liverpool, është një ndër qytetet që ka mesatarën më të madhe të vdekjeve në Britaninë e Madhe, dhe Brian Robson, ishte kapiteni i Manchester United, del dhe thot që më mirë mos ishte kjo kampionat për Liverpoolin se sa të rrezikonim jetë njerëzore. Diskutimet janë të mëdha. Nga ana tjetër, Gary Lineker, në emisionin e tij ka pas Gary Neville, i cili nga ishte mbrojtës i Manchester United dhe tre luanëve, thot sigur dhe një të humbi jetën do të jetë shumë për futbollin për ballë milionave. Madje kishte kritika për të gjithë drejtuesit e Premier Ligës.
kaq të rëndësishme janë një vendimet janë financiare si pasi, ashtu tha. Para raportit njerëzor, ky është një diskutim I gjerë për të diskutuar dhe natyrisht që duhet flasin gjithë. Patjetër që duhet flasim gjithë, prandaj nuk jemi vetëm ne të dy në këtë studio, sepse do të kemi edhe të tjerë të ftuar, sikurse tashmë edhe ju e dini nëpërmjet Skype-it, do të jemi fillimisht me administratorin e klubit të flamurtarit, Sinan Idrizin, të cilin e kemi në linjë. Mirëmbrëma, përshëndetje Idrizi. Mirëmbrëma, përshëndetje. Besoj se na dëgjuat edhe në studio teksa po flisnim për sinjalet pozitive që ka marrë tashmë edhe futbolli shqiptar. Ju nuk e si janë për ju, për një administrator klubi që gjendet në vështirësi të mëdha, qoftë në renditje, në tabelën e klasifikimit, por edhe ato financiare. Për pas të shkojnë aty, ishte shumë saktë me krasimin që bëtë në kampionatin italian dhe në shkojnë. Dhe më shkojnë në mëndje një film I kino studios Shqipere, General Gramafoni, të orgjikës. Të shpresojmë që të gotë jemi kështu, të lidhe pasë gjëmë italinë. Ndjes, ne kemi pak të vështirë të gjojmë Zotin Idrizin, do shta duhet të mbajmë kufjen po më afer, që të gjojmë... Pak të gjojmë të një? Po, tani më mirë, tani më mirë. Po për çaj kisë fjallën të generali Gramafoni, për që ta fragment të filmit? Nuk arritëm të kafnim batutën nga audio. Ose që të kuptojnë gjithë gjënë? E italianizimit të qdoj gjënë, futbolin, me jetën, me sportin, me muzikën, më shkojnë më të pikri gjëran Gramafoni. President, administrator, më sakë, ne kemi parë në fakt që ju jeni shprehur fillimisht shumë skeptik në lidhje me skuadrën e flamurtarit, nëse ato duhet që të dalin në fushën e blerë, pasi si pas jush rëndësinë primare ka shëndeti. Si mendoni, jemi gati ne për të rinisur sërish sezonin? Shiko, futbol për futbol, jemi gati. Por futbol, si mendohet këthet në Europë, nuk kemë nësë një lidhje me të. Ne nga gjithë drejtimi jemi të papër atjetër. E përsëris, është një farsë, pushatona dhe asë një tjetër. Në rrasin më konkret, në Shqipëri ka një ligjë penal, në mënyrë të drejtë për drejtë, ndërshkon ataj që me papër dje, transmetojnë virus të këtë tjetër. Nëse, gjatë një ndeshe që do të luar në vlonë, një lojtarë një ekipit kundërshta qenë të infektohet, atëpe, si është përgjësia ime, si atë dhe atë përgjë ndeshës, në organizatorin ndeshës, më faqë. Pra, janë disa situata të cilat duke qartësuar. Pra, nëse, përstërisë, federatës të parë më pollë, me përstë për të gjitha pasurja, ofte dhe të nare, organizimit të këti kërënat, atë të ne, të atëshëm, e qofë futbol, për futbol të spesë. Po përsa e përket kapaciteteve financiare që kanë klubet shqiptare, sepse për të ndjekur këto protokolle ka strikte sanitare, duen pa tjetër edhe fuqit mëdha financiare, duen të blien ato tamponët që nuk kushtojnë pak, dhe nuk dihet nëse federata do të mund të ketë mundësi që t'i marrë shpenzimet bikuriz, shtu që mund t'jenë shpenzime që pa dyshim do të rëndojnë bitë gjitha klubet. Pak më parë folët për futbolin në Gjermani, për futbolin në Angli. Mi po, harojmë një gjithë themësore që atje, në atë rëndë, futbol ishë dega 5 dhe sektorit ekonomis. Tek ne futbolin nuk e eksiston se sektor ekonomis. Të gjithë financojnë nga entet publika. Pra, fusin dorë në taksat e qytetarë fushtet lokale. Pra e përsëris, nësë 5 përishtë e bugjetit bashkët një mëmi, po pageset e futbol, listëve, atyre ne të kemë parimentuar. Në të financiarit, kemi mundësi të parimentuar një kampionat, po nëse bashkët të qenë nga këpina. Pra, tonë, ne nuk kemi anë e të stëtë futbolit. Ndërkohë, ka pasur edhe pretendime në gjithë botën, janë darë në dy grupime. Është pjesa më e madhe e klubeve që kërkon rinisjen e
ndeshjeve, por edhe një pjesë tjetër që mendon se kampionati duhet të përfundojë. Në fakt, tek kjo pjesë e fundit përfshihen më tepër ato klube që rrezikojnë rënjen nga kategoria apo ato që kanë prerë biletën. Po në rastin e flamurtarit, ju si administrator, të paktën çfarë mendoni apo çfarë lloj interesi keni? Duhet të nisë futbolli apo duhet që të konsiderohet nul kë kampionat? Këto janë temat gjata për të komentuar nëse duan bëjmë lojra fjallës, por në thellë, flamurtarit është një ekip që qurapënës, do të qurapitet taborinat, ati që ka shpranëve të fushës. Ne kemë bërë një kampionat shumë të dobët, shumë shqiptuar, dhe pjesë që është ime drejtë për drejtë. Në këtë mënyrë kemë që kojmë. Po përsa i përket pagave, ka qenë sigurisht një diskutim shumë i nxehtë këy pagave, në Shqipëri, por edhe në gjithë botën, është kthyer në një problem global, pjesa e pagesave të lojtarve. Nuk e dim çfarë po ndodh tek flamurtari. Ka pasur probleme kjo skuadër edhe më parë, pra problemet financiare nuk është se janë të dukshme në këtë moment. Ne kemi folur për gjatë gjithë këtij sezoni për gjendjen jo të mirë në cilën ndodhet flamurtari, por çfarë po ndodh aktualisht tani me futbolistët? Shiko, ne kemi rreth 2 gjysmë që kemi probleme të mëdha. Si datë nuk ka pasur një lojë kompleks nga Ministrinë e Bashkisë, por që lidhen drejt për drejt me statusin tonë si investitor. Duhet të dini që ne kemi vetëm 0% aksionin të ndërkohë. Dhe 100% financojmë atë. Në kohën e pandemisë, ne kemi, nuk është se kemi ndodhur dot për zemër, thjesht kemi bërë një pagesë e cila është ilegale, sepse nuk është paguar në bankë, është paguar me cash në dorë, 2 milion lekë të vjetra për secili. E përsëri, sepse edhe në këtë kohë që flasim, kohë flamurtarit janë të bllokuar nga grupe e përmbarësish. Zoti Idrizi, ju that pak më parë që nëse do të kemi një problem, ligji aktual e çon një person 6 vjet në burg. Dhe that do të përpiqemi që të kemi një marrëveshje me institucionin e futbollit në vend FSF-n, e cila nëse nuk merr përgjegjësitë, ju nuk jeni gati. Çdo të thotë kjo, si përkthehet? Do të thotë që ne nuk zbresim në fush. Pra, është e federatë shqiptare ku nuk e merr, është ajo që organizon kampionatin e futbollit, nuk kemi ne. Pra, nëse ata nuk e marrë përgjegjësi për çdo gjë që do të ndodhë në transmetimin e së mundit, përgjegjësia është e tyre, atëherë ne nuk zbresim në fush, sepse e praktikisht shkojmë ne. Ose fjala vjen, një futbollist i gjuhë apo shqiptar, e kupton, na hedh një gjyq dhe thot, i kërkojnë dëshpërim flamurtarit sepse më ka shkatruar jetën dhe karrierën, sepse gjatë ndeshjes që u luajtën në Vlorë, unë u infektova. Përveç anës penale, kemi dhe anën tjetër që është kjo një ndeshkim i rëndë material që mund ndodhë në çdo moment. Pra, nëse Federata Shqiptare e Futbollit e merr përsipër këtë, ne jemi gati të zbresim fushë. Tjetë diçka e cila nuk është vetëm i barveshje gentlemanës dhe si që bëhet zakonisht, por ju kërkoni garanci më të shumë nga federata. Nuk e kuptova, nuk merr disa gjëra. Kjo do jetë vetëm një marrëveshje, ju do bizetoni me federatën dhe do jetë në tërësi apo do diçka e shkruar, do jetë një kontratë midis federatës për futbollin në kohën e koronavirusit. Jo, ide është shumë e thjeshtë. Ata që organizojnë kampionatin, ata e marrin pjesën. Shumë thjesht, ata që organizojnë fushën. Mirë, por ligji stilës në mënyrë të drejtë për drejtë, dërshon. Në rrasim të presim të jetë klubin, apo të klub jetë. Zoti Sinani, mos është kjo një lëvizje e juaja, e cila ka lidhje dhe me pozicionin e flamurtarit që për fatë keqë tashmë gjendet në zonën frigoriferë? Ska lidhje fare. Do më thonë, unë kam qënë një barë dhe kam thonë, në pritë e një kampionatit, ne në fundit, jemi një katë poshtë dhe përgjësit e marim në, absolutisht. Absolutisht, në Vlorë, jeshtë sigur për një gjë. Ne, jenë e përdo të sigur. Kemi nevojë të qura vitë. Në jeshtë sigur. Ndërko, ka edhe disa ide që ndoshta mundet që kampionatit të bëhet me 12 skuadra, në rrasë se nuk do të mundet që të përfundoj sezonin në mënyrë të regullt, dhe kështu mund të shmanget edhe rënja nga kategoria e ekipeve, dy ekipeve të fundit. Jeni paktën pozitiv ndaj kësa ideje? Sëpse pa titër që flamurtarit i intereson.
Shiko, nuk ne intereson asnjë gjë, e ne intereson një sportin. Ne mëshirë duham ka askush. Kampionati shqiptar duhet jetë pozitiv. Nuk duhet jetë me 12 ekipe, në ndimin tjetë, duhet pak jetë me 14 ekipe. Se në përse, futbol ishë masiv, është një gjëja, në më thënë, është elementi social që të pak të masë në apë 8.000 apo 9% e përkrajnë. Pra, ne flasë, ne kemi nërë për një kampionat të suar 10 ekipe, të cilët shkojnë 4 erë dhe vinte një kjetëri. Unë e përstërisë, ndoshta për këtë vit, jo, pas një ose një vetë, kampionat për të nëmë strukë. Ndërkohë, ju edhe më parë lëthatë dhe në fakt në gjitha intervistat e fundit, të keni shprehur se jeni ndiheni përgjegjësi i vetëm për këtë situatë që po kalon flamurtari. Po përsa i përket licencimit të flamurtarit, të shfolur gjatë sezoni që flamurtari nuk ishe në kushtet e dura për të licencuar. A ndiheni ju përgjegjës për këtë, sepse pa dyshim që licencimi në mënyrë ndoshta jo plotësisht rregull, si edhe këto pasoja financiare që tashmë edhe janë prezente dhe janë evidente të pashmangshme. Por që ta kanë keq interpretuar si situatë, sepse flamurtari nuk është licencuar 10 për shkak të ndërshimit që si ka drejtuar në futboll. Pra, flamurtari ka qenë një klub i vetë klubi shqiptar i cili ka deklaruar të plotë rrogat ia vetëm një portë. Nuk kemi që të tregojnë në tre portë rrogë. Një në federatë dhe një në UEFA. Për kërështë e përsërisë, ne kemi qenë kampion 4 vitë dhe para, pa e kësë të shkijë në ndajnë susoneve të atimore. Ndërko, edhe një pyetit fundit në një intervist më parë, gjeni shpreur se futbolistët shqiptarë nuk janë altruistë sa duhet. Në këtë moment e pandemie, keni thënë që ka futbolist në gjithë botën të cilët kanë hequr dorë nga një pjesë e pagës të tyre, madje kanë bërë edhe bamirësi, por sa i rregull do të ishte apo sa korrekt do të ishte ky krahasim, duke marrë parasysh edhe kushtet në cilat luajnë futbolistët shqiptar, ju jeni administrator i një klubi elitar dhe ju e njihni mjaft mirë edhe pozitën financiare të futbolistëve shqiptar. Ka raste që futbolistët shqiptar ndoshta nuk paguhen me muaj të tërë, edhe në kushte normale dhe jo në kohë pandemie. Jeshi sigur që nuk ka asnjë futbollist shqiptar që nuk ka marrë të plotë rrogën e tij, sado që ka qenë vonësa. Futbollistët shqiptar janë një pjesë më të gatuar nga ana financiare. Pavarësisht vonesave, sëri. Të thash për altruistin, futbollistët ata kanë parasysh, sepse ne ishim të parët që ngritëm zërin për kesa, për para të shtetit. Thjesht u bëra një thirrje, doni pak mjaftore. Mendoni pak me shkatarë, mendoni pak kushtin, që janë nga mëngjesit deri në darkë, dhe nuk përfitojmë shumë nga 300, 400 lekë vjetra në muaj. Futbollistët tanë, mund të marrin 2 milion lekë të vitë, 10 milion, ka dhe 15 milion. Thjesht, ju bëra thirrje, që gjë së të. Por ama ndodhë shpesherë që i marrin de euro, por de facto vonojnë shumë këto para për të shkuar në logarit bankare të këtyre futbolistëve. Rastet nuk janë të pakta në kampionatin shqiptar. Se një nga trosi të emërë një de euro de facto, gjithë të nga shqiptar në pasë të trada, i marrë marrë de facto ka në bones, në pagesë të këre, po dhe kër i marrë me përshinë ka pa të bones. Për këtë të jeshtë sigur, se për të jam një atë dhe që ka përshinë ka pa të bones. Zoti Idrizi, shumë hëndra me flamurtarin, base je nga i brezi që i ke parë dhe live ndeshjet me Barcelonën, 4 ndeshjet e famshme, dy barazime, i fitore, i humbje, ose kualifikimin për zënë e Beogradit. Ekipi ndodhet në fund të tabelës së klasifikimit. Ju jeni marrë shumë nga në tjetër dhe me ligjën e sportit, keni qenë protokor për këtë tyre zhvillime. Mos kjo që thash në fund, pra ligjë e sportit ka qenë më i rëndësishëm në krasime me gjendje në ekipit dhe ju keni gjetur këtë loj, që të kaloni në këtë loj monopatër që sportin të rësit zhvillohet dhe më pas vinë të vjelat? Jo, të jemi të qartë për një gjë. Nëse plasë e përsëris sport për sport, pra, nëse plasë për një president, jenë nga bashkja, dhe vjetë, parë e entit të tia, për një ka pricot, atër këtë përmonë, bërë sport. Mund të jeshtë ka përkuar një sport, dhe këtë pra një sport ku të investohet, kur ne të kemi vitona,
Kur kam thënë që flamur të kërë është i petë mi qëtetë, flora është i palë, është i petë mi qëtetë, që nuk ka një fushë ku të bëhe asë, ja, hajtë të verifikoni. Ne nuk kemi banjo ku të hajnë lëtarë të fushatorë të servitës. Ne nuk kemi asë një nga këto. Ju flisë i përgjende flamurtarë që është në punë. Realisht e të rishtushme, por, mbi këto për mua, e që qëpët klubi në strukturën e plotë të ti. Një komend të fundit për ligën, çfarë po ndodh në këtë moment e kaq vështira ku gjithë klubet duhet të ishin ulur në truez, liga duket inekzistente. E keni fjalën për ligën e Libovës apo për të federatës? Ligën që ka president paktën Libovën. Më duket sikur flasim për UFO-t. Mirë, faleminderit Idrizi. Dhe ju urojmë që gjithë situata e flamurtarit të kaloj sa më shpejt, është vështirë pa dyshim, por është shumë e të rishtushme për të gjithë futbolin shqiptar që flamurtari, një stem kaq e rëndësishme dhe me kaq peshë të gjendet në këto momente të vështira. Që pa tjetër që duam të shohim flamurtarin sërish në këmbë dhe dinitoz. Faleminderit. Natën e mirë. Mirë, të shkojmë tani tek një tjetër lidhje, në fakt do të jemi me kolegun tonë, Drilon Xhepullari, i cili do të na tregoj pak të rejat më të fundit, jo vetëm nga vendi, por edhe nga bota. Drilon, mirëmbrëma. Pra, me lajmet më të fundit, Albana, absolutisht përsa i përket vendit, po ajo që tha pak a shumë Sinan Idrizi, pra administratori i flamurtarit, është e fortë. Ne duhet që të bijem në një marrëveshje përsa i përket Federatës Shqiptare të Futbollit dhe natyrisht klubit flamurtarit, sepse nesër do të kemi probleme me ligjin aktualisht në fuqi, atëherë ne do të kemi probleme për ngjitjen e ose transmitimin e smundjes koronavirusit dhe diçka e tjetër. Natyrisht, jemi në një moment që të gjitha klubet duhet të jenë dakord, por çfarë pash, klubi flamurtarit ka kërkesat e ti, për isa i përket kësaj pandemie, e cila ka pushtuar gjithë globin. Çdo njëri ka drejt këtë kërkesat e ti, duhet këtë marrëveshje midis federatës dhe klubeve, që masat jenë strikte, jenë të rregullta, jenë rigoroze, ashtu siç do bëhen edhe në kampionatet, sepse shëndeti i qytetarëve dhe në këtë rast i sportistëve dhe në rastin konkret futbollistëve është primar. Natyrisht sepse ndeshjet luhen, por gjithë duhen që të distancohen, sepse dhe disa rregulla që kanë ardhur tani, shëno golin mos u tako me njerëzit, në qoftë se ti nuk duhet që të kryesh veprim, hedhësh diçka në tokë. Janë të gjitha strikte për të parë një futboll ndryshe, për të parë një sport i cili natyrisht është ndryshe në këtë kohë. Ne do të shikojmë dhe futbolistët nesër pas nesër që do futen në fushë, janë ndryshe, nuk kanë kondicionin e dur fizik. Mirë, Sulqe, do të shkojmë një shkëputje publicitare dhe do të rikthehemi pas pak me kolegun të Ndërlon Xhepullari, por ju vetëm edhe me futbolistin e kombëtares shqiptare, Klaus Gjasula, nga Gjermania, këtu në studion tonë, Ora Sport. Ora Sport, si që dhe anonçova pak më parë, do t'jemi me futbolistin e kombëtares shqiptare, Klaus Gjasula, i cili është drejt për së drejti duke në ndjekur nga Gjermania. Por kemi edhe lajme Albanat fundit në studio me Drilon Xhepullarin, që erdha ai në të njëjtën kohë. Pa tjetër, edhe Drilon, që marri më njëherë informacionet. Një blok të shkurtër dhe pastaj do të shkojmë direkt tek Gjasula. Po, Drilon, më mbrëma? Në mbrëma, Alman, përshëndetje. Atëherë ndalim tek një lajmi minutave të fundit. Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar, Boris Johnson, ka dalë një deklaratë për mediat në lidhje me masat që do vazhdojnë të merren për situatën në COVID-19. Sa i përket Premier Ligës, një frenim, le ta themi, pasi kryeministri ka vendosur që masat do të jenë sërish shtrënguese, por për familjarët, për njerëzit e thjeshtë, mund të shkojnë, mund t'i kryen aktivitetet sportive në hapësirë, mund të shkojnë në park pa problem.
por sa I përket Premier League-s nuk ka dashur ta prek, duke thënë se nuk është momenti për të folur për rifillimin e kampionatit anglez. Sigurisht edhe Boris Johnson, pikurisht ai kryeministri Sulçi që ka qenë I pari që ishte pak skeptik kundrejt këtyre masave, tashmë që e provoi vetë çdo thotë kjo sëmundje, duket se është tërhequr edhe. Është ajo shpreha klasike, duhet ta heqë kurrizi diçka që ti ta dish. Tani e di vlerën më shumë, prandaj është lajm interesant që vjen nga Drilonin. Absolutisht, nga Premier Liga shkojmë në La Liga. La Liga bëhet gati të vazhdojë stërvitja futbollistët dhe janë bërë testet e para për të parë dhe për kuptuar nëse ka të infektuar nga stafi teknik, stafi mjekësor apo lojtar dhe kanë rezultuar 5 lojtarë. Emri I të cilve disa I kanë mbajtur sekret në faqen zyrtare të La Ligës, por media spanjolle Marca ka arritur zbuloi që një prej tyre është Renato Lodi, mesfushori I Atletico Madrid, si dhe mesfushori I Sociedad Remiro. Ideja e kampionatit spanjoll është që të rifillojnë në 12 qershor, por situata deri tani nuk duket shumë pozitive duke pasur parasysh numrin e personave të prekur me COVID-19. Ndasë jemi tek Kovi, në këtë situatë pas zakont, klubi turk I Beşiktaşit ka marrë një mas parandaluese të çuditshme, interesante që mund ndiqet por edhe nga klube të tjera. Ka instaluar një gabin dezinfektimi për lojtarët, për stafin teknik, stafin mjekësor, të cilët të shkojnë në qendrën stërvitore. Pra një mënyrë shumë interesante. Ndërkohë Liga Turke pritet të fillojë është vendosur të fillojë në 12 qershor. Madje në të shtetë mendohet që të zhvillohen edhe faza finale e Champions League. Drilon, që ishte një kronik që u dha më parë të ora me një që kisha gjurë lekët e dynjas për qenë, një portier. Da, kjo është shumë interesante, Sulçe. Edhe portier dhe frikëcak nuk kishim parë më parë. Portieret janë tri zakonisht. Absolut, kapiteni Tottenhamit, Hugo Lloris, ka shpenzuar 15.000 sterlina për të blerë një qenë për të ruajtur shtëpinë, por pasi në ditët e fundit ka pasur disa vjedhje masive në Londër, kryesisht tek shtëpitë të pasurve, ish presidenti Leicester, është gjetur banesa në sende me oredi të shtrenda deri në 1 milion euro, pra ishte vlera sipas përshkrimit të bërë nga The Sun. Edhe trajnerit Lampard të Chelsea-t apo jo? Edhe trajnerit Lampard të Chelsea-t, por madje Lampard ka qenë prej këtyre bandave, le ta themi, 4 herë pasi më parë kanë vjedhur edhe makinën apo or sende. Që që ja që Hugo Lloris pas ka bërë një investim me shumë mend, edhe në fakt e ka luksin që ta bëj, se është edhe kampion I botës. Që që mirë Drilon, faleminderit për të gjithë këtë blok informacioni të shkurtër, sigurisht që do të vim prapë tek ti, por më vonë. Si që thashe dhe më parë, do t'jemi tani me Klaus Gjasullën, me sfushorin e komtares shqiptare. Mi mbrëma, Klaus. Nuk e kemi ende Gjasullën. Por naturisht ne kemi një blok kemi këtë përgatitur. Kemi Baricanin Dorçevele, i cili është do jetë dhe ai në linjë, një gazetari shuar që e pëlqen futbollin Albana. Megjithatë, ndjes Sulçi, por më qenë se jemi të gazetarët, ne kemi edhe gazetarin që tashmë e quajmë profesor për gjithë vite që ka mbi shpinë, Bashkim Tufën. Nuk e shijoj, duhet ta kem studio, duhet të mungon ajo sinergjia këtu. Duhet bashkimin ta kem, më mungon derbi. Mi mbrëma Tufa. Mbrëma. Ju kam ndjekur me shumë kujdes. Besoj se keni pa tjetër ndë një komend për diskutimin që patëm me administratorin e flamurtarit Idrizi, apo ja? Pa të shqip. Spare bjen të gjithë një mëndje që dashuria për jetër në shumë e madhe që dashuria për futbol. Në të vërtetë, sytë djithë janë drejtuar drejt Gjermanisë. Ajo është tashmë është lokomotiva e Europës, do thonja, dhe Franca, që e ka pezulluar kampionatin, pret qërë do të ndodhi me Gjermanin, e cila me datë 15 fillon kampionatin, e para në kontinent, do thonja, në një farë mënyrë edhe Franca mund të këthim përsëri ato vendimet e saja për të rifilluar kampionatin. Pa qka se ne kemi më afër Italinë, unë jam dakord në Albanë dhe përpiqemi ta imitojmë Italinë në gjitha drejtimet.
E ndoqa zotin Sinani, por vura re që nuk ishte shumë i informuar. Në që kontekst? Në që aspekt? Sepse Federata Shqiptare e Futbolit ka bërë një protokoll shëndetësor, do thonja, i cili natyrisht është projekt ide, që po do diskutohet me grupin e punës Ministrisë Shëndetësisë. Dhe pastaj do dali, unë e kam parë atë projektin, do thënë. Është një projekt që në fakt po, i është dërguar edhe me shkresë zyrtare Ministrisë. Po, po. Në një ndeshje nuk do ketë për shumë më shumë se 170 vetë. Duke futur gazetare, staf mjekësor. Po pra, po, zoti Idrizi, sot, është gjendja jashtëzakonshme, ligjin fuqi, një infektim 6 vjet, mbase dy gjërat përplasen, këtë do të thoshte. Nuk është e vërtet, prandaj tash nuk është shumë informuar. Mirë, gjithsesi, vetëm ta mbyllim një koment të shkurtër, sepse po na pret Gjasula, profesor, dhe patjetër që do të jemi bashkë me ju në diskutimin me Gjasulën. Po. Atëre, Federata Shqiptare do t'i kontrolloj futbolistët për para se ty në fush, dhe imaginoni një fush prej 10.000 metra shkatëror, ku do lozin 22 futbolist, i bje rrët 450 metra shkatëror për lojtarë, do me thëmë. Po bashkim, po aty bëhet, jo aqë metra shkatëror, aty bëhen dhe centimetrat bashkojnë me lojtarët, 4 në 1 metrë, dhe t'i e disjet futbolit. Nuk janë kajtë pregatit futbolistët. Po jo me janë, sepse ti e ke pasit të rishën zvarë. Pas dy muajve nuk e besoj që do tjetë ka qafër, dhe më thërë, dhe nuk besoj që futbolistët veprimtarie më e rezikme. Profesor, të fa, ne folëm gjatë sot dhe përmëndëm disa herë Gjermaninë si një shëmbull edhe si një etalon matës përsa i përket korreksisë edhe gjitha masave që ka marë, por kemi Gjasulën këtu i cili mund në thotë konkretisht a i jeton atje, a i lua në Bundesliga, që prandaj edhe do të flasim e të sot drejt përse drejt nga Gjermania. Mi mbrëma Gjasula, faleminderit që jeni pjesë e Ora Sport. Mirë mbrëma Jurgen, letë themi Jurgen, që këmë i ri, sepse Jurgen është blaj. Jurgen, ku ishe pse... Klaus. Më falj, oh, sorry. Klaus... Nuk e faj, se në gjajnë. Të dy në komptare... Klaus, ku ishe ka qëkoj që nuk ishe ardhën komptare shqiptare, që të në jepje pak atë forcën, ku ishe më cefur ka qëvite? Këtu në Gjermani, më falim derit... Unë besoj që po mos kishim pas në një ndeshje misore me Lazio Rom, nuk do të kisha pas akoma, ose nuk e dja do më kisha ardhë ftesa, se atëre ishe në Lazio Rom e shikritare, edhe aji më kishe pa mua ditën, edhe më pyti mu si duket puna për komentaren që shqiptare, edhe që njef trajnerin, edhe aji e nisi qik atë rrugën për mua me komptarën. Ja, pra e glitare gjithmonë një personi gatshëm për zbuluar ato talentet shqiptarë që i promovon edhe tek Lazio dhe kanë bërë shumë mirë si strakosha. Absolutisht, po gati je për sërvitje sepse fillon Bundesliga. Po, ne kemi tashin duke 3 javë në sërvitje, një javë kemi bërë tashin sërvitje pa grupa, këshu sërvitje normale si kemi pas për para. Në fillim 2 javë ishim vetëm me këshu grupa nga 6 vetë. Dhe tashi të shtunën që do nga vit tashi është ndeshja parë. Tashi jemi një japë në karantin në hotel, gjithë ekipi, çdo ekip në Gjermani, për para që të nisen tashi prapë kampionati, që të vazhdoj, edhe tashi ndjemë mirë. Përsa i përket fushave stërvitore, kemi qarë që pa dyshim janë në dispozicionin tuaj, po ambjenteve të tjera, cilat janë ato ambjente që ndoshta nuk ju lejohet apo nuk mund t'i përdorni për shkak të protokolleve sanitare të rrepta që e thamë edhe pak më parë? Këtu tash është rëndësishme që ne tash si ekip, si skuadër, duhet majmë, do t'jemi largura njëni nga tjetri, sidomos në klub, do më thonë që dhoma gjveshje ka më shumë se normal, janë duket 4 ose 5 dhoma gjveshje që janë me shdo dhomë 5 ose 6 lojtarë që mos të vinë afrë shumë. Edhe rëndësishme janë edhe testat që bojë me shdo 2 ose 3 dit, me dit që ai lojtarë që është infikuar nuk mund të vimot të klubi,
Do më thonë, të ne janë tashi regullat këshu që çdo 2 ose 3 ditë janë testet dhe pa ato testa nuk u boshi kjo punë me futbolin më. Edhe puna e tifozave, çfarë them tashi, është edhe e rëndësishme që të jemi në një hap përpara që të niset kampionati në karantinë. Në hotel, çdo lojtar veç në dhomë, edhe ja, mos t'i vim afër tjetrit. Do më thonë që këto regullat janë vetëm ne e dim që në fushë jemi bashkë, edhe të ndeshjet, po puna është që po t'infecohet një lojtar, tjetë sidomos ose mos tjetë afër. Lojtarve dhe Klaus, po, edhe godet dhe shumë. Po, normalisht puna është që prandaj bojnë aqë shumë testa, që gjithë lojtarët që hynë në fushë nuk janë të infecuar, edhe prandaj funksionon kjo me futbolin, rregullat e të gjitha, se po mos bëshim aq shumë testa, nuk e dishim sigurt kush është i infecuar ose kush nuk është i infecuar, edhe pastaj nuk luajmë dot. Po kështu që e dim, çdo dy ditë që bëjmë testat, që lojtarët nuk janë të infecuar, prandaj mund të luajmë. Tësula, një diskutim i madh ka qenë edhe çështja e pagave të lojtarëve në të gjithë botën. Ju më parë në një intervistë jeni shprehur se paga juaj e të gjithë ekipit të padërborit është reduktuar në masën 30%. Duam të dim, ka pasur negociata midis lojtarëve dhe klubit apo ka qenë ky një vendim i prerë i klubit gjerman, sepse na intereson edhe shembulli që kanë ndjekur klubet e Bundesligës? Jo, çdo klub ka bën ndryshe ose ka bën një kontratë me lojtarët e vet. Te ne ishte tash i kështu që në Gjermani është çik vështirë se shumë njerëz punojnë me një klub që janë edhe si punojnë në zyrë ose punat e tjera. Pjesa administratës, po. Po, se nuk janë vetëm futbolistat që punojnë me një klub, edhe rroga u pre edhe nga ato njerëzit normale, po themi erë, që kanë rroga normale, edhe prandaj tham ne si ekip që 30% mund t'i mbaj klubi për t'i paguar njerëzit e tjerë që punojnë me këtë klubin, që ta kenë rrogen komplet, edhe jo vetëm të preme, që se edhe ato kanë familje në shtëpi edhe kanë gjëra për të paguar, për të jetuar, edhe që ta kenë ato rrogën komplet, thamë ne që do t'i lejmë. Klaus, kush është më i mirë, ti apo vllai jot, se ju luni dy futbol? Vllai im. Vllai jot, po pse? Po, tashi nuk e them unë do të tamam kush është më mirë, kush është më keq. Po e the ti, vllai. Po, si kështu nga talenti është vllai im, se s'bon. Okay. Ka qenë gjithmonë më i talentuar, po tashi është ka hec puna si ka hec. Më duket ti je më i fort. Ti je më i fort. A them këtë. Okej. Po për sa i përket kontratës me ekipin aktual të Paderbornit, përfundon në fund të këtij sezoni. Çfarë do të ndodhë me Klausin? Ndoshta edhe paraqitjet në kombëtare padyshim që ju kanë dhënë shumë dorë dhe besoj se ka pasur edhe interes nga klubet të tjera, qoftë Premier Ligës apo nga një tjetër ligë. Do të na zbulosh diçka në lidhje me këtë? Puna është që është bërë tashi në moment dhe shumë vështirë me thonë një gjë se nga Covid që edhe unë dëmpret gjithë bota me futbollin, është bërë vështirë për të ta ditë tashi ku do shkoj rruga ime, prandaj do të presë dhe i qikë, po të vazhdoj futbolli ashtu si ka qenë për para, do vazhdojnë edhe punet, edhe transferat, edhe politika e klubave futbollet, tashi nuk them do të akoma gjë. Por ama interes ka patur? Po, në thuaj të mira që ka sjell kombëtarja tek Gjasula. Po, më ka dhonë edhe kombëtarja vlerën, ma ka ngrejtë. Po, unë puna është për kombëtaren, çdo shqiptar e jep shpirti, nuk është puna janë ngrejnë vlerën apo jo, është bukur me lutë për vendin tatë, edhe po të ndimone edhe për gjërat e tjera, për të oferta ose interesën nga klubat e tjera, akoma më mirë. Me qënë se jemi të kombëtarja, duat të ndalemi pak të trajneri Edi Reja. Keni pasur kontakte në këto momente me të, sepse Reja është prehur që ka folur pothuajse me të gjithë lojtarët e kombëtares. Po, ne kemi folë shumë edhe me stafin, se është edhe vështirë për një trajner të flasit tash me gjithë lojtarët. Unë kam folë shumë me Bulkun ose me tjerë nga stafi e trenjereve. Edhe tashi është, se di edhe qatë ketë me folë, qatë të bosh, gjithë janë e shtëpi, futbolin nuk vazhdonë,
Prandaj edhe trajneri mund të Klaus, ku mund të shkojmë me këtë kombëtare ne, se po përkrijohet i bukur grupi bukur re apo sjell djem të rinj. Çfarë mund të bëjmë me këtë kombëtare? Ne shpresojmë shumë. Ndeshjet e fundit na ka rritur shumë cilësisht ky grup. Po, na gëzon që kemi arritur ose kemi kap edhe shumë njerëz që i kemi ja kena tregu që ky ekip do edhe është bashkë në fush, punojmë bashkë. Ku mund të arrijmë? Ku mund të shkojmë? Deri ku mund të shkojmë? Atë nuk di unë tashi, po unë e di që ky me këtë rrugë që kena hyr është një rrugë mirë edhe mund të shohim përpara edhe mund të arrisim shumë gjëra se kemi shumë lojtarë të ri, edhe besoj që shumë ekipe ose shtetet e tjerë nuk na kanë kështu në letër për ndeshjet që do na vinë, edhe prandaj mund të arrisim akoma më shumë. Okay. Mirë Klaus, edhe një koment të fundit për shokët e tu të kombëtarja. 2019 ka qenë padyshim viti më i suksesshëm profesional për ty. Besoj se jemi në të njëjtin mendim, apo jo? E keni shprehur edhe më parë, në momentin që keni marrë ftesën nga kombëtarja. Duam të dim se si janë raportet tuaja me djemët e kombëtarës. Ata njihen prej shumë vitesh, ndoshta juve për shkak se nuk jeni edhe një prodhim i futbollit shqiptar, i njihni prej më pak kohësh, që na thuaj si janë relatat tashmë me ta. Kë keni më mik? Mik kam Rejmanaj, Kedi Bare, Strakosha, kam shumë, kuptojmë shumë me shumë lojtarë, kuptojmë shumë mirë edhe po, rëndësishme është që po jenë fushë, bo punën të atë gjithmonë lojtarët nga skuadrat e respektojnë më shumë edhe prandaj të mund të shi heci mirë, shëqyrë Zotit dhe prandaj është edhe më letë me hy me një skuadrë më shpetë. Dhe mikët e mi me qinë kam këshu kontakt më shumë nga gjithë, është Rejmanaj, Kedi Bare, Amja Abrashi, shumë, se edhe jetojnë në Gjermani, në Freiburg, ku jetojnë edhe prindet e mi. Po, edhe kuja këto janë ato lojtarë që këshu në shpi, këshu ke kontakt shumë. Ndërko, nuk e dim nëse profesor Tufa do të bëjë edhe një pyetje të fundit për Gjasulën? Ka mundësin të bëjë? Më tepër se pyetje, do të bëja një sugjerim, do thonja. Çfarë lidh Gjasulën me familjen Halilin Tiran, Merja? Po, ne Merja kemi qenë atëre, edhe nga Merja është bu Gjasula. Po, pra? Po, edhe kemi qenë gjithmonë një familje me futbolista. Është e vërtet që ju jeni një pinjolli familjes Merja, pinjolli të madhi Skënder Halili. Dhe është e vërtet, Klaus, që Jurgeni ka qënë mëj talentuar, por ju ti je mëj forca i, dhe e meriton për të si fëndi kompa. Jurgeni, mëj talentuar. Po kur janë dy bashkif. Dhe e meriton vëndin, dhe është një lojtar shumë i nevojshëm për trajneri reja dhe këto kombëtare të rejë që është krijuar tashmë. Mos harojmë edhe një detaj, lojtarë shumë i shpejt, Klaus Gjasula, sepse ka dalë një ndër 7 lojtarët më të shpejt në Bundesliga, apo jo? Më të shpejt nga rapi. Pikërisht. Nga mendimi. Dhe me qënë se preku edhe tu faktë pjesën e... Po, një koment, ndjes, Gjasula? Po thoni diçka? Tu edhe njërë më falë se nuk të kuptohet. Skafandon ku e ke skafandon? Me qënë se Tufa foli pak edhe për lidhjen me Tiranën, në fakt edhe i vëllai, Jurgeni, para pak ditësh është shprehur se do të kishe dashur që të luante për Tiranën. Ja dy vëllezër talentuar, Jurgeni dhe Klausi. Po, nuk e dim tani Klausi nëse ndo një ditë do të jepe mundësia që të kontribonte në ndo një klub të Superligës Shqiptare. Ku do të shkonte ai? Po në Tiranë. Okej, bardhe vjua. Po është nga Tirana, prandaj. Mirë Klaus, të falenderojmë edhe të urojmë shumë suksese. Falenderoj. Dhe sigurisht të presim sa më shpejt në kombëtaren shqiptare. Klaus, inshallah fillon me gol Bundesligën këtë javë. Faleminderit shumë edhe për ju, gjithë të mirat edhe Zoti ju rujt. Faleminderit, natën e mirë nga Ora Sport. Dhe Profesor Tufa,
kishte një moment në fakt për Paderborni, është skuadra e parë e cila do zbresë si në fush. Po, është në vendin e fundit të klasifikimit në Bundesliga. Po, është skuadra e parë sepse kur u ndërpre kampionati i Bundesligës, është ndërpre mos gaboj diçka një 4 orë përpara se Paderborni të dilte në fush. Tani do rifilloj kampionati i Bundesligës, sigurisht po me ndeshje me Paderbornin të parën, ato kanë artur natyrisht një kalendar, ashtu si dhe, por unë do i rikthejmë dhe asaj që thashë në fillim fare, protokolli i ndeshjes, ky protokoll që do të ketë futbolli shqiptar nëse fillon, është një protokoll jo i bërë thjesht nga Federata Shqiptare, po është një protokoll i bërë nga UEFA dhe FIFA, nga komisionet shëndetësore të tyre organizmave, të cilat do i bashkërendojnë veprimet me Ministrinë e Shëndetësisë. Dhe nëse bien dakord. Është një situatë bashkim, është një situatë që natyrisht duhen rregulla strikte për tu respektuar, sepse ne nuk jemi Gjermania. Sigurisht. Ne nuk jemi Gjermania dhe as mund ta pretendojmë atë. Por un them që futbolli duhet filloj, sepse fillimi i futbolit është një mesazh psikologjik për t'i thënë popullit shqiptar që lufta mbaroi. Pra t'i kthehemi jetës. Dhe përderisa kjo lloj, domethënë ilaçi po themi, nuk është gjendur. Urdhon. Të gjojmë, jemi në një lidhje tani edhe me një gazetar i cili prej vitesh punon në media në Gjermani, një media shumë prestigjioze, Dolce Vele. Natyrisht Albana, Bariçani i njohur në intervistat dhe më parë në Ora News, vite më parë, shpeshherë ka qenë në studio të këne në Ora News, por tani në një intervist ndryshe. Në një intervist ndryshe, ka qenë kasi pak të jetë. Mirëmbrëma, përshëndetje nga Poni. Përshëndetje nga Tirana, Bari. Çani, si është gjendja në Gjermani, na thuaj fillimisht, qoftë edhe jo vetëm në aspektin futbolistik, sepse atë, me atë jemi njohur më thellësisht, por në përgjithësi në këtë kohë. Dëgjova vetëm edhe intervistën me Gjasulën, një lojtar i mirë në fakt, dhe shpresoj që ekipi i tij nuk do të bie nga liga e parë, meqenëse do ta ketë vështirë. Gjendja për fatë të keq në Gjermani nuk është edhe tepër premtuese sa të themi se Bundesliga do të kalojë pa probleme, mirë po është aq e mirë sa që lejon fillimin e saj. Deri tani kemi diku rreth 170.000 të infektuar, kanë domethënë prej diet deri më sot janë infektuar mbi 1.000 persona, që është edhe pika kritike pak a shumë. Prandaj mirë po ndërkohë janë shëruar mbi 140.000 dhe të shohim se si do të ndikojë kjo në sa i përket Bundesligës, tani më është e sigurt se ajo do të fillojë në javën e ardhshme dhe ky është lajmi i mirë, por lajmi i keq është se nuk do të fillojnë në të dyja ligët të gjitha ekipet, pra sepse Dynamo Dresden janë identifikuar dy persona që janë infektuar dhe Dynamo Dresden nuk do të luaj ndeshjen me Hanover, kështu që dhe më thënë e kemi një njoll të vogël në fillim të kampionatit, në fakt në vazhdim të kampionatit, sepse dhe të ne kampionatit do të duhet kërë përfundu. Zoti Cani, okej, Gjermania është ajo që është protokolle përket zhvillimit ekonomik në Europë, është e para që lëviz shkon, takon të këdhomet e zhveshjes në zyra futbolistët, zyrtarët dhe jep dhe mesajin Europës. Si e shpjegon me fjalë tjera këtë lëvizje? Do të tërgoj kjo superfuqi që edhe në këtë fush është aj shumë e interesuar? Shiko, Gjermania është vërtet shumë e interesuar për të, sepse të themi me gjuhën ekonomike, Bundesliga në fakt është një sektor jashtëzakonisht i rëndësishëm i ekonomisë gjermane, sepse si e dhe të ardhurat të jashtëzakonshme, prandaj edhe ka qenë një farë lojë trysnie, jo vetëm prej ekonomisë, por edhe prej Bundesligës që të vazhdohet, që të hapët shoqëria se më parë dhe të fillohet me Bundesligën. Po them, Federata e Futbollit ka hartuar edhe një plan, se si do të duhet të zhvilloheshin gjërat, ka parashikuar madje edhe gjërat që në qoftë se ndodh që ndonjë një klub ka probleme me të infektuar, se si do të vazhdohet me tutje e tjere tjere. Mirë po, politika me siguri që është shumë interesuar që kjo të vazhdoj, sepse ja jep një loj normaliteti, them drejtin, edhe shoqërisë, edhe zhvillimi shoqëror, edhe hapjes
se kjo virusi korona na ka sjell në fakt një disponim jo aq të për të mirë në shoqëri. Cilësi janë gazetarë sportivë që gjithmonë zhvillojnë ndeshje, miqtanë të dolçevela që janë kosmopolitan nga komësit ndryshme. Keni bërë në ndeshje futbolli? Shikohet, për fatë keqë edhe kampionati jonë, se ne kemi kampionat, por kampionati jonë është ndërprej dhe këtu është ndështë të mirë, cul që ta shpjegujnë pak se si është puna me futbolli profesionist. Amator. Dhe amator, sepse në fakt, vetëm bundesliga e parë dhe e dytë, dhe më të në kategoria e parë dhe dytë do të fillojnë garat ndërsa futbolli amator, ku bëjmë pjesë të gjithë ne që i themi vetit se topi është i rrumbullakët, atëherë do të vazhdojmë... Jo gjithmonë. Po mirë, si pas nevojës, dhe më të në parë. Ne do të vazhdojmë, ose ekipet amatore do vazhdojnë, shpresojmë në fillim të qershorit, por shikoj, në Bundesliga bëhen të gjitha testimet, gjasule e thashu mirë, bëhen të gjitha kujdesi, tërë kujdesi është i përqendruar atë, është atje edhe ekonomia, parat e tjere tjere, nërsa të ekonomit e vogla, vetë disa infektime mund të shkaktojnë edhe probleme në ekipe, kështu që është mirë që është shtyrë. Mirë, Sani, të falenderojmë. Dhe shpresojmë, Albana, që ta kemi edhe javën tjetër, sepse fillon Bundesliga. Pa tjetër. Bari nëse mundesh dhe nga bëjën dhe. Shiko, kjo home office nga ka mundësuar që të punojmë edhe nga shtëpia, nuk ka problem, besoj që mund të gjohëm, e pa problem edhe javë. Falenderit. Deri atër, mirë të akopë që më atër. Falenderit, në pashë. Sulqe, Bundesliga i ka kopsitur. Absolutisht, atë që thate Bariçani nga Borni të një, dhe të rejat më të fundit. Fakt, ka qenë një mbrëmje e jona, Albana, e fokusuar me zhvillimet tila, sepse Gjermania është ajo që do njëse para dhe ne ju referuam pikrish saj. Pa tjetër që po, tani, duam të shkojmë edhe për herë të fundit të kë profesor Tufa, për një koment të fundit, sepse do të na duhet të përshëndesim për sot, profesor, që nuk e di nëse ju ka ngelur diçka e fundit për të thënë, edhe... Ja, e fundit, unë po e përshëris, po dhejtësoj atë që tha Bariu, unë në fund fare. Pra, futbolit duke filluar, jep ato mesajin e jetës. Ndaj dhe në Shqipëri, duhet filluar. Natyrisht, ne nuk jemi Gjermania, por unë shpresoj që me masat e mara, me kujdesin që është treguar deri tani, unë nuk besoj që futbolistët tanë do të rezikojnë jetën e tyre. Sisoj, them, unë jam bëj pjesë në pjesën e njerëzve të cilët duhet të ushtrojmë të rysnin dhe shtetit, qeverisë, për t'i hapur dyert e futbolit. Absolutisht. Fillimisht të stërbitem futbolistët, pastaj ta fillojmë kampionatin dhe verdiktet i jepen në fush. Mirë, profesor, të falenderojmë. Do të shihemi sërish të dielën e ardhshme. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Siç e futbolli nuk na ka munguar vetëm ne që jemi pjesë të tij, edhe për çështje pune, por edhe tifozëve padyshim, atyre më shumë. Madje një tifozëve shumë të veçantë, bëhet fjalë për një mis, është mis Shqipëria, Klea Bushi, e cila ja ka ndier shumë, e përshëndesim patjetër, shumë mungesën skuadrës së zemrës Interit, apo jo Klea, mirëmbrëma? Mirëmbrëma, Albana, faleminderit për ftesën. Përshëndetje. Klea, ti jeton në Itali, apo jo? Nuk e dim nëse gjendesh në këto momente në Itali, në vëndin ndosha më të prekur dhe me më shumë viktima në Europë nga COVID-19, apo je për momentin po qëndron në Shqipëri? Jo, jam në Shqipëri për momentin. Jam këtu vetëm po qëndroj. Familjen e kam ande. Shqyqyrë është mirë. Por, si që the, është Italia të vendi më i prekur nga COVID-19, dhe është një situatë e veshtirë për të gjithë ne. Për mua që jam larë familjes time, të pari... Ndërkohë, familja jote jeton edhe në zonën e Lombardisë, atë të ashtuquajtur në zonën më të kuqe, apo jo, po? Në Milano, po.
Me jate, regulloj Skype-in për të treguar më shumë fanelën që pash. Në fillim duke i pak fare, pasaj e regulloj që ta jepte sa më shumë, ta kishte fanelën e Interit sa më shumë prezente. Apo jo, Klea? Po. Tani, Klea, na thuaj pak, ndihesh e lumtur që të paktën futbolistët e Serie A kanë nisur që të stërviten, edhe pse individualisht është një sinjal i mirë që kampionati do të rifilloj dhe ti do të kesh mundësin që të ndjekësh edhe skuadrën zikalter, apo jo? Pa tjetër, pa tjetër. Sigurisht është një knajsi që do filloj se të neve tifozëve nga kam munguar shumë, mua me kam munguar të shikojnë ndeshjet e Interit dhe si kam dëgjuar këtë ditë nuk ka një kampionat në tavolin, pa ndesh. Duhet të ndeshësh në fushë, dhe të vendoset kush e meriton, ta fitoj. Qa mendimi ke për Vandën dhe Icardin? E kemi pyetur edhe njerë. Vetëm nëse ka ndryshuar mendim, mund të nga... Shiko, idetja nuk qimentohen në Albana, lëvizin çdo ditë. Vazhdon të ndeshë njëtin mendim për Vandën, thot Sulcja? Atëherë, unë kam thënë që kur ndajnë, kur ndajnë dy palë, dhe me thënë dy persona, jo gjithmonë është faj vetëm njëri. Mendoj që është faj i të dyve, sigurisht kam thënë që kanë ndikuar Banda për këtë pjesë, dhe pashtu edhe Interi ka gabime të veta në këtë moment. Lea, Icardi iku, po tani... Divorc profesional është fundi-fundit. Mirë, po, çështja është Lautaro Martinez, se Icardi iku, po tani do të shkojnë ndoshta më shumë gjatë se edhe një tjetër futbolist shumë i talentuar, edhe ai po Argentinas, dhe duket se do t'ju amarë Barcelona. Po, më shpresoj që jo, sepse ai është shumë i talentuar dhe sa po ka filluar te Interi dhe është një humbje shumë e madhe për Interin nëse lëshon letë. Sigurisht në qëto se Lautaro do iki, do Interi do shpërblet për këtë shqitje, sigurisht. Sepse një leta shumë i mirë. Mirë, Klea, të falenderojmë. Dhe urojmë që të shihemi sa më parë në studio në Ora Sport këtu. Duhet pa tjetër. Edhe me fanel në Interit veshur. Po, fanelën dhe kurorën. Ja. Ok. Natën e mirë, Klea. Natën e mirë, shumë falinderit. Sulcja, është momenti që edhe unë të të them natën e mirë ty, por edhe gjithë teleshikuzve që në ndjekin në përmjet ekranit të RTV Orës. Natërisht, Albana, sepse ka shenja, dhe kjo është rëndësishme. Simptomat janë, lëvizje kam, futemi në javë që do luhet futbol, dhe këtu do shikojmë pasaj efektet në kontinentin plak dhe më gjerë. Mirë miq, kemi mbritur në fund të Ora Sport edhe për këtë diel. Ju falenderojmë që ndoqët, do të shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.